Ditën e djeshme, kryeministri Edi Rama zgjodhi Durrësin si qytetin e parë për të hapur fushatën zgjedhore. Gjatë kësaj fushate, ku riprezentua Emrija Sako si kryetare bashkie, nuk ishin si të mos mungonin dhe punonjësit e shtetit nga të gjithë sektorët. Këtu përfshihen edhe mjekët që në krye të detyrës hoqën bluzën e bardhë për të marshuar pas Ramës dhe Sakos dhe kapur lopatën. Një qytetari është drejtuar redaksisë së Joqë Albania për të denoncuar një rast të tillë. Ai thotë se mjekja e maternitetit Diana Shahini e lën shërbimin 24 orësh dhe gjatë orarit të punës ka marr pjesë në fushatë. Kur ka pyetur për mungesën e mjekes Shahini në krye të detyrës, qytetari që kishte një të sëmurë në maternitet i është thënë se ajo ishte në një operacion dhe se duhet të presin. Qytetari thotë se për shkak të këtyre gjërave vendi ynë nuk ka shpresë. Denoncimi i qytetarit. Në mbrëma, dua të denoncoj një rast të turpshëm se si mjekja e maternitetit të Durrësit, Diana Shahini, e cila është në shërbim 24 orë, gjatë orarit të punës shkon dhe merr pjesë në fushatën e mbjelljes së pendhe me lopatë të udhëhequr nga kryeministri Rama. Por ndërkohë ne kemi familjar të shtruar në maternitet dhe na thonë që mjekja është e zënë në operacion dhe duhet të presim. Kemi 1:43 dhe nuk ka ardhur asnjë mjek për të na parë. Prandaj mendoj që ky vend nuk ka më shpresë. Ju lutem anonim.